kolegun e tij, neurokirurg, Dr. Joshua Millerin. Ata diskutojnë cila është mënyra më e mirë për të nxjerrë objektin e huaj, duke parë që çengeli është ngjeshur fort në ballin e Kathit. Problemi në këtë rast ishte se s'kishim si ta pastronim atë zonë, apo ta përgatisnim siç duhej për ndërhyrje kirurgjikale. Ndaj duhet të mendonim për opsione të tjera. Kirurgët vendosin se ka vetëm një rrugë të rrezikshme. Ne jemi të përgatitur si neurokirurg për të qenë sa më të sigurt dhe të përgatitur. Pra ishte një vendim shumë i rëndësishëm për ta nxjerrë çengelin në departamentin e emergjencave, sepse kjo binte në kundërshtim me metodat tona. Pasi pam çdo opsion, vendimi më i mirë ishte ta nxirrnim. Kështu që thjesht e nxorëm. Pati një zhurmë thithjeje pasi Indi ishte ngjeshur fort pas çengelit. Dhe kur po e tërhiqja pati një kërcitje pasi hasi në disa kocka. Pas ndjerjes së çengelit, Kathy çohet menjëherë për skanime të tjera për të parë për hemoragji të brendshme. Asaj i injektohet një bojë që i lejon ekipit mjekësor të vëzhgojë qarkullimin e gjakut në arteriet e trurit të saj. Shohim që s'ka prekur për pak fare këto arteriet. Nuk gjej dot fjalë për ta përshkruar mrekullinë që ka ndodhur. Ajo është jashtëzakonisht në fat. Mjekët e mbajnë Kathy nën vëzhgim. Mrekullisht, pavarësisht shkallës së traumës që ka pësuar Kathy nga çengeli, ajo është në gjendje të dalë nga spitali pas vetëm një dite, edhe bashkohet me Jojon. Është diçka e jashtëzakonshme që ajo kishte patur një çengel në tru dhe që kishte shpëtuar paq. Pavarësisht nga frika e doktor Niklosit që Kathy do të humbiste shikimin në syrin e djathtë, ajo ka dalë nga kjo histori vetëm me shikim pak të dëmtuar në syrin e djathtë. Në terma mjekësor, mund të thuar se ajo është një fenomen. Si kirurg traumash ne shohim një larmi objekte që hyjnë te njerëzit, plagë armësh, hargje dhe shigjeta, thika, shkopinj, deg peme, copa makinash, kangjella. I kam parë të gjitha këto gjëra, por s'kam parë kur diçka kaq të jashtëzakonshme sa kjo. All of these things I've seen, but I've never seen anything as remarkable as this. Ju isha shumë mirënjohëse që ishin kaq ekspert, që më shpëtuan jetën e që më kthyen në rrugën e të jetuarit një jetë normale. Kathy s'mund ta imagjinonte kurrë që një pasdite e këndshme në kopsht mund t'i rrezikonte jetën. Neozelandezi Kevin Mayati, nga ana tjetër, është nga natyra njeri që e kërkon rrezikun. Objekti më i çmuar i këtij njeriu të varur nga adrenalina është biçikleta e tij. Dhe ai nuk heq dorë prej saj, edhe kur ajo kthehet në një pushtuese trupi. S'dua të heq kurrë dorë nga biçikleta ime, po të ishte nevoja do ta ngisja me një krah. Kevin Mayati, që adhuron jetën aktive, e jeton jetën me 100 km/h, por bota e tij përmbyset kur një pushtues trupi e ndalon. Aty mendova, kjo do të jetë një përplasje shumë patetike. 33 vjeçari Kevin jeton në Rotorua, në ishullin e bukur verior të Zelandës së Re. Kevin i ka qenë një ciklist fanatik që në fëmijëri. Kur isha fëmis mund të rija larg biçikletës. Terrorizoja lagjen me të. Ai ka pësuar shumë dëmtime nga nevoja e tij për shpejtësi. Kam nxjerr shpatullën 2 herë, kam pësuar shembje të shumta, kam këputur ligamentet, kam bërë çdo gjë. Gruaja e Kevinit, Michela, e di shumë mirë që nuk mund të hyjë mes të shoqit dhe pasionit të tij. Ai adhuron të ngas biçikletën e tij. Sheshi i lojrave të Kevinit është pylli aty pranë, i quajtur Meka e ciklizmit malor e Zelandës së Re. Pylli ju a karriera rus, ka më shumë se 90 km shtigje. Kur largohet dhe nuk sheh pyll, Kevin i var turinjt. Gjërat të kalojnë duke fshikulluar, ka rrënjë, gropa dhe pengesa. Mund të arrish deri në 100 km/h. Ora 4:30 e pasdites, 1 prill 2010. Kevini dhe 2 miq kanë bërë xhiro në shtigjet e pyllit për pjesën më të madhe të ditës. Menduam të kalonim në një shteg tjetër dhe nuk ishim shumë larg shtëpisë. Si ciklisti më me përvojë, Kevini i prin grupit në shtegun e fundit, një shteg i pjerrët e i shpejt, 1 kilometër i gjatë, në terren të keq. Njihet si shteg që ka shkaktuar disa aksidente. Kevini kërkon edhe pak adrenalin për të mbyllur ditën.
po shtyja te doreza shumë fort dhe po përpiqesha t'u jepja pedaleve për të rritur shpejtësinë. Kevini po rrit shpejtësinë. Këmba ime rëshqiti poshtë dhe pesha më kaloi përpara. U përpoqja të manovroja dhe u mbajta te timoni. Zinxhiri i biçikletës del nga marshet, duke hedhur Kevinin mbi timon me 15 km/h. Dukej sikur koha ngadalsoi. Aty mendova, kjo do të jetë një përplasje shumë patetike. Kisha rënë në anën e djathtë dhe biçikleta më kishte rënë përsipër. Është krau i majt i Kevinit që është ende nën biçikletë, ai që merr goditjen më të madhe. U përpoqja të ngrija kraun për të ngritur nga toka dhe aty ndjeva që më kishte ngecur diçka. Pash që më ishte hapur mishi dhe pash pjesën e brendshme të krahut tim. Kevin është shpuar nga leva e frenave. Ajo është ngulur në krahun e tij të poshtëm, duke i qarë kyçin dhe duke dalë në pëllëmbën e dorës. Kevin e di që duhet të ngadalsoj hemoragjinë. Gjë e parë që më erdhi në mendje ishte që duhej ta shtrëngoja sa më fort poshtë vendit të hapur për të ndalur hemoragjinë. Miqtë e Kevinit kërkojnë ndihmë. Mjeku Arthur Turneri mbërrin për 10 minuta dhe kontrollon për dëmtime. Ekzistonte mundësia që arteria radiale, që është njëra prej arterieve kryesore që kalon në pjesën e poshtme të dorës, të ishte këputur nga frenet e dorës kur kanë hyrë në muskull rreth gishtit të madh. Përveç arterias, anatomia komplekse e dorës është plot me kocka, muskuj, tendina, ligamente dhe nerva. Trauma në secilën prej këtyre mund të shkaktojë dëmtim të përhershëm. Kevin ka nevojë për vëmendje urgjente spitalore. Por ka një problem. Leva e frenave është ende lidhur me biçikletën e tij të çmuar. Kishim njoftuar zjarfiksit dhe ishim të përgatitur për ta prerë biçikletën copa dhe për ta nxjerrë Kevinin nga biçikleta. Askush s'do të më priste frenat. Mi kishte bërë dhuratë për ditëlindje gruaja ime dhe ishin shumë të kushtueshme. Kevin ngulmon që miqtë e tij ta heqin levën e frenave, pa e dëmtuar, duke lënë të futur në krahun dhe dorën e tij, por të paprekur. Ora 6:05 ditës, në spitalin Rotoruas, kirurgu ortoped, Dr. Supileo Foliaki, analizon shkallën e dëmtimit që i ka shkaktuar leva e frenave, dhuratë për ditëlindje të zotit të saj. Ajo zonë ishte një zonë e keqe për të dëmtuar. Ajo ka shumë muskuj të mëdhenj që lëvizin dorën. Frenat kishin hyrë në lëkurë pranë arteries dhe kishin dalë pranë nervit që zgjatet në të gjithë parakrahun. Dëmtimi në këtë nerv dhe në tendinën rreth gishtit të madh të Kevinit mund të jetë katastrofik. Është gishti i madh, më shumë se gishtat e tjerë. Ai që jep dorës së njerëzit zhdërvjedhësinë unike. Dora është ajo që na dallon më shumë nga shumica e gjallësave të tjera. Ne përdorim duart për të bërë lëvizje shumë komplekse. Radiografia tregon që s'ka asnjë kockë të thyer, por vetëm operacioni do të tregojë dëmtimin e plotë të dorës së Kevinit. Ai djalë nuk ishte i shqetësuar për dorën, por vetëm për frenat e tij. Donte vetëm të dinte që frenat e tij të ishin të padëmtuara kur të mbaroja punë. E dija që do të donte t'ja mbanim frenat. Thash, sigurohuni që të mos mi dëmtoni frenat, që t'i vë përsëri në biçikletën time. U shtanga. Kevin i futet në operacion. Mjekët bëjnë një prerje në anën e levës së frenave. Në këtë fazë arria të shija me çfarë kisha të bëja. Kishte shpëtuar pa e prekur arterien për 5 mm. Pastaj hyra në anën tjetër dhe pash që nervi nuk ishte dëmtuar. Më pas ngrita tendinën dhe hoqja gradualisht trupin e huaj. Doktor Foliaki nxjerr me kujdes levën e frenave, siç ka hyrë. Mrekullisht. Si dora e Kevinit, ashtu edhe leva e frenave janë të paprekura. Ishte një prej gjërave që i ktheva kur përfundova operacionin. Frenat e tij ishin të paprekura. Ai ishte shumë i lumtur për këtë. Ka kaluar një vit dhe dëmtimi i vetëm që i ka mbetur Kevinit është një shenjë 15 cm e gjatë. Më ka kapur krahun nga këtu deri këtu. Ka hyrë këtu dhe ka dalë këtu. Ishte shumë fatlum. 1 centimetër më andej në secilën anë dhe sot pasojat do të ishin të ndryshme. Sa për levën e frenave, ajo është vendosur sërish në biçikletën e parapëlqyer të Kevinit.
Kevini mbetet i apasionuar si asnjëherë më parë. S'dua të heq kurrë dorë nga bicikleta ime, po të ishte nevoja, do ta ngisja me një krah. Kevini ishte jashtëzakonisht fatkeqëm që dora e tij doli e padëmtuar dhe ai është kthyer në pyll me levën e dashur të frenave. Pushtuesit e trupit sulmojnë pa dallim në çdo kohë dhe në çdo vend, por nuk mund ta shmangësh kapacitetin e njeriut për të kundërpërgjigjur dhe aftësinë e mjekëve për të na kthyer siç ishim.